duke përfituar 4 milion euro nga kjo aferë? Zonjë, u kam ardhur në këtë komision, jam njohur me detyrimet e mia si dëshmitar dhe jam njohur dhe me detyrimet tuaja si komision, si antar dhe në këtë rast dhe si kryetar e komisioni. Dhe në ligjin për komisionet hetimore kam lexuar: komisioni nuk mund ngrej akuza penale dhe as të ushtroj atributet e gjykatës. Në asnjë rast nuk lejohet që antarët e komisionit të fyhin ose të prekin dinjitetin personal të personat tjerë në komision. Këtë e keni bërë në mënyrë shumë të përsëritur dhe madje në këtë komision është përsëritur akuza e grupit strukturuar kriminal. Tani, unë këtu kam ardhur si dëshmitar. Do t'ju kërkoja që ju të bëni punën tuaj në respekt ligjit, unë bëjtime në respekt ligjit. Dhe do t'ju sugjeroja që në këtë komision të mos eksportoni debatin parlamentar apo debatin televiziv. Po ky është një sugjerim. Mbetet në tagrin tuaj nëse do ta bëni ose jo. Mendoj që komisioni është shumë i rëndësishëm, ky komision. Unë i kam dhënë mbështetjet plot. Opozita është lënë lirë të bëjë gjithçka ka dashur, të thrasë gjithë dëshmitarët që ka dashur dhe jam këtu për të ndihmuar në zbardhjen e të vërtetës dhe vetëm të vërtetës. Nëse dëshironi që të bëhemi të tillë deri në fund, respektoni ligjin edhe ju. Nëse do të bëni zgjedhjen që keni bërë në ditë tjera, unë do t'ju përgjigjem po ashtu. Por besoj që nuk do të jetë një punë e shëndetshme e komisionit. Tani po kthehem te pyetja juaj. Jo, patjetër mundeni.